Kryetari I ri I Komisionit Shtetëror për Parandalim të Korrupsionit, Adem Çuçul, sot ka dhënë betimin solemn para kryetarit të Kuvendit Afrim Gashi. Ai zotos se së bashku me ekipin e tij do të kërkojnë integritet, përgjegjësi dhe transparencë nga të gjitha institucionet. Njëkohësisht është përgjegjësi e madhe duke I pasur parasysh sfidat me të cilat përballet edhe komisioni edhe shteti në fushën e luftës kundër korrupsionit. Në atë drejtim si kryetari I Komisionit Shtetëror për Parandalim të Korrupsionit do të angazhohem për punë transparente të institucionit, por edhe si ekip do të kërkojmë përgjegjësi nga të gjithë institucionet. Ne jemi institucion I cili promovon integritetin dhe do të kërkojmë integriteti të promovohet dhe të avancohet në të gjitha institucionet. Duke u përgjigjur në pyetjen e gazetarëve se çka do të jetë në fokusin e komisionit, ai deklaroi se ka një numër të madh të sfidave. Si kryetar do të angazhohem të përmirësojmë vlerësimet e Komisionit Evropian, do të duhet mund dhe shumë punë. Në intervistën time në Kuvend, thash se do të angazhohem për digitalizim dhe për vegla parandaluese. Jemi në fazë të përgatitjes së strategjisë së re nacionale, e cila përgatitet në proces inkluziv me pjesëmarrje të gjitha faktoreve relevant në shtet. Si vegël parandaluese shpresoj se do të jetë shumë më koncize dhe më e zbatueshme për dallim nga e kaluara. Çuçul unanimisht u zgjodh kryetari I komisionit në mbledhjen e së mërkurës në Kuvend, ku mori 82 vota.